Me thire turp, banorët e mblidhur para bashkisë Roskovec kanë kundërshtuar miratimin për ndërtimin e tecit në Suknjë. Këshilltarët e djathtë kanë pohuar për mediat se këshilltarët socialist janë shitur, ndërsa dy prej tyre kanë dhëndur heqen, por nuk u është pranuar. Në mbledhjen e tyre po bën kundër fëmijëve të tyre turp për gjithë. Në këtë mbledhje përmbaret fati i fëmijëve të kësaj zone në dorën e një kryetari të grupit të socialist që i kanë ngelur edhe pak jetë, është shumë e trishtë. Ndaj ju bëj thirrje popullit, reagoni sa të mundni. Ta shpordhë këtë keqe që bojë të raketë dhe. Banorët kanë pohuar se do të vazhdojnë të kundërshtojnë duke mos lejuar ndërtimin e këti investimi vdekjeprorës. Ne do vazhdojnë të bëjmë protestat pa ndërprerat dhe në ndalimin e tecit. Dhe i në masat ekstreme, edhe do mundojme me gjitha masat edhe të hedhme në mirë. Mos kërtojë. Ambientalisti Sazan Guri e ka cilësuar ditën më të zezë të këshillit bashkiak që si pas ti ka dënuar me vdekje banorët e zonës. Sot është dita më e zezë që i ka ndodhur bashkisë Roskovecit për komunitetit.